Shko. A ja jeni këto? Finaliste! Kush u kon finalist? Budalla je mo, Divani Blu. 1, 2, 3, 4! Divani Blu! Divani Blu. Po. Ata thamë, do jemi Divani Blu. Ata thamë. U Kristo Hajde, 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 finaliste! Ata thash jemi Divani Blu. Ata thash. Ata thash. Po, si, si, Hajde se do bëjmë gëzuar, hajde shpejt! Jo, prit, prit. Hajde në shik. Hajde se do ta... hajde. Jo, hajde në shik këtu, hajde në shik këtu. Një sekundë ta bëjmë këtu përpara. Se duhet ta bëjmë bëjmë përpara. Zerin tani. Hajde, jo një sekundë të katër këtu, jo përpara. Jo, një sekundë. Po, lëre një herë. Një sekundë, ulu pak, ulu pak, ulu pak, ulu atje. Një sekundë, ulu. Do ngrihemi tash për Qa dorë. shef përballë? Nga kapini durët. Përballë qa shef? Shkrum, shkrum. Tani, jo, një sekond, një sekond. Yje, ju jeni katër finalistë Big Brother. We are the champions. We are the champions. S'ka kush të na lal, babu, Kristo san, babu. Hajde gëzuar, hajde, hajde. Finaliste je. Ama budalla je, shef Hajde, njëri hajde tjetër bëjmë shtëpi. gëzuar. Unë direkt kur morën këtu, i thash lutem përcjellja nëpërmjet asistentëve që kam fituar unë. do se e di qesim që e kam. divanin e kuq jashtë. Unë budallist nuk jam gëzu për kërkon më shumë si për këto. Unë leo. Unë sot jam gëzuar unë, po të them. Që s'u gëzova, Hajde, hajde, hajde bëjmë kur gëzuar. dola me Eglin. A merr veç çfarë po të them. Hajde budalla, hajde, hajde. A pesë që veç hajrin ma ke po. Atë Krejt ata lot të kam të gëzim. atë thash para se të hyj, po kur do dalin të Ama